me një të programit Familia 7, jam me një panel të fëtuar, sot. Në fakt janë dy personat cilët i kanë fëtuar të flasin pak për biznesin si mision, apo si shërbes. Kështu që për të qënë me mua në këti intervist, kam Peter Tashev dhe Bob uh, uh, Quinn, i cili është të me ne, për të folur pak pikërisht për këtë pjesë. Po fillimisht do doja ta ta nisnim intervistën me një prezantim të shkurtër të Peterit, sepse me Bobin kemi qenë në një intervistë më përpara dhe e dim pak a shumë backgroundin e tij. Kështu që Peter mund të prezantosh pak veten se çfarë bën, cili është pozicioni i yt dhe me çfarë je duke u marrë aktualisht. Wow, well, uh I'm uh, I'm coming from Sofia. Un vjen nga Sofia. Jam lindur dhe rritur në Sofia të Bullgarisë dhe jam marrë me biznese që prej rënës e komunizmit. Jam bërë 29 vitët ashme, që dhe ashtu jam pjesë e një organizate të quajtur Integra Ventures, me bazë në shtetet e bashkorat Amerikës. Ne e paraqesim biznesin si mision në Europën lindore. Some, some in pra, paka shumë të je pjesë lokale e zonës e Balkanit edhe e një shumë mirë pjesë në biznesit këtu në, në, këtë periud, në, këtë, në këtë zonë, në këtë në këtë pjesë të, të të globit si është të bësh biznes me që përmendet pak këtë pjesë në lindjes, pjesën e lindjes të botës si është të bësh biznes në në vendet e lindjes sa vështirë është fillimi i biznesit sidoqoftë duke pasur parasysh që një pjesë e vendeve të Ballkanit nuk kanë shumë që kanë dalë nga tranzicioni, qoftë nga komunizmi apo nga nga periulda të tilla të vështira ekonomike. Wow. <coughs> ah Different... Unë jam personi që kërkom projekte dhe që bën aktivitete në këtë pjesë të Europës. Ne kalojmë në nivellet të ndryshme të biznesit. Fitet në ndjeti ishin mjaft interesante. Atër kishte shumë korupcion dhe aktivitetet palishme, por ishte vështirë të mereshe me biznes. Nga ana tjetër, gjdoj gjë ishte e mundur. Për që fardoj që vendosje, mund të merri e fitimet të mëdha pa investuar shumë. Kjo është e mjaft interesante për ne si biznesmen të rinë atë ko, por mua mu desh të zgjidhja se që farloj biznesi do të beja, sepse të beja biznes me integritet aso kohë nuk ishte shumë fitim prurse. Na i mu të ishë një dorë nga disa biznese, sepse nuk mund të operoja në atë mënyrë. Unë isha në një biznes për kërpudat e egra. Ne këshim dy fabrika ku prodhonim produkte të ndryshme të kërpudave të egra në pyllë. Por shumë njerëz të kishin ju ofruan këtë biznes, sepse ishte mjaft fitimprurës dhe modeste të rrihiqesha. Gjërat ndryshuan në mënyrë drastike pas pranimit në Bashkimin Evropian. Për mirë, ju ndodheni në të njëjtën situatë tani. Bashkimi Evropian na dha shembullin dhe na tha se nëse nuk operonim sipas atij shembulli, nuk do të bëheshim pjesë e tij. Pra, i gjithë sistemi taksimit dhe sistemi ligjor filloi të ndryshonte në mënyrë drastike për të përmbushur kërkesat. Ju ndodhen në të njëjtën situatë tani. Kjo është mirë për biznesin. Nuk është diçka e përsosur, por mund të shihje dritë në fund të tunelit. Në vitin 2007, Bashkimi Evropian na pranoi dhe që për atë herë gjithçka po ndryshon me ritme të shpejta. Tani më e është plotësisht ndryshe. Më i mirë, mund të bësh biznes në mënyrë të ndershme. Good business, uh, honest way. Faleminderit që ndave me ne këtë këtë pasqyr të qartë mënyrës se si bëj biznes në në vendet e Ballkanit, sidomos në vendet që aspirojnë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, fazë në të cilën jemi dhe ne si shqiptarë dhe shpresojmë që të jemi sa më shpejt, sepse ashtu si ti the, normalisht që do të ketë edhe të mirat e veta duke shpresuar që të ndryshojnë gjërat për mirë. Por le të kthehemi tani pak intervistës tonë, ashtu siç tham, uh, business as a mission, pra biznesi si mision. Uh, le të bëjmë një përkufizim pak. Çfarë është biznesi si misione dhe cili është qëllimi dhe edhe vizioni i kësaj le të themi iniciative apo lëvizje. Okay, I'll start with this. Uh I think Peter just did a great description of Peter i bëri një përshkrim mjaft të qartë asaj se si është një ndjekës i Krishtit. Ai nuk mund të jetonte me korrupsion. Ishte një besimtar i rilindur dhe ishte gjendur në situata ku ishte dashur të, të tërhiqet. Ne si besimtar përballemi me situata të vështira ndonjëherë, por për sa i përket biznesit si mision, ne u sugjerojmë të gjithë besimtarëve që kanë vendosur besimin e tyre te Krishti, që ta shohin biznesin e tyre si mision, si mision në tregun e punës. Ju i shërbeni punojësve tuaj, palës shqitse dhe publikut, klientëve duke o bërë punën si për krishtin, si pas parimeve biblike. Ky është misioni në biznesin e përkufizuar. So, that's business as mission in a nutshell. Yeah. Well, I, I, I could just add Ja. Uh, my, my e shpjegova edhe më parë perspektiven time. Unë nuk këndoj mirë në kishë, nuk predikoj mirë. Nuk jam unë gjilëta shumë i Zotin në për rrugë, por Zotin më ka dhenë dhënë ti për të marrë me biznesë. Këta e shohë si një mundësi të dhenë nga përëndia për të dëshmuar për të dhe për të punuar për të me të. Ashtë e thjeshtë, përëndia më dha mundësi në biznes dhe ky është një mision. Qindra njerëz presin që të ju hap rrogën dhe që të bëj disa iniciativa sociale. Në një farë mënyre, kjo është kisha ime. In a sense and that's my mission. Yeah. How to serve them and ashtu si çdo organizat, edhe çdo supermarket si ka ato rregullat e veta, ka etikën e vet të biznes, Cilat janë disa nga nga vlerat që që business as mission ose biznesi si mision përcjell nëpërmjet veprimtarisë. Yeah, it, this is a network mm. of believers and yeah. God will Ky është një rjet besimtarësh dhe Perëndia do ta bëjë që ai rjet të përdoret nga biznesmen në mënyra të ndryshme. Ai do t'ia ja jap atë drejtim njerëzve në varësi të dhuntive të tyre, por ekziston një rjet global dhe ajo për të cilën Peter i foli quhet fokusi me katër elementë. Ktu përfshihet ndikimi shoqëror, ndikimi frymor në krishtin, ndikimi financiar dhe ndikimi kujdestarisë son ndaj mjedisit ton. Kështu që fokusi ynë global ka këto katër shtylla. Po, ashtu si e tham edhe pak më parë, është shumë e rëndësishme që të ketë një çdo biznes, të ketë një themel a, biblik ose të perendishim. Edhe shumë nga ju e bëjnë këtë në pjesën më të madhe të veprimtarisë së tyre uh, duke marrë fjalën e perëndis si si bazën për të marrë vendimet. Por për njerëz që si nuk e kuptojnë këtë pjesë të besimit, uh, çfarë mund të themi? Sa rëndësishme është uh, le të themi themeli uh, i të jetë perëndia në themel të gjithës, edhe themeli biblik i i organizatës apo i biznesit të gjithë secili. Sa rëndësishme është kjo pjesë? Yeah, I can start okay, uh, God made us to work. Uh -huh. Kjo mund t'i ndihmojë dëgjuesit të kuptojnë më tepër. Shpresoj që të mund të funksionoj. Në fakt, Zoti na krijoi për të punuar, jo për të mos punuar, pavarësisht nëse jemi besimtar ose jo. Ky është plani i Perëndis. Peter i përmendi integritetin kur foli për pjesëmarrjen në Bashkimin Evropian. Integriteti është komponenti kryesor i misionit në biznes. Është komponenti kryesor për të larguar korrupsionin nga qeveria, nga vendi. Kjo është me bazë biblike. Të gjitha parimet e Perëndis na drejtojnë nga drita, jo nga errësira dhe biznesi si mision rallë të ekson këtë midis besimtarve. Por pjesa e misionit është edhe sfera e ndikimit të drejtuesit të jo besimtarët. Pra, a i është dritë në një botë të erët. Peter mund të flasë për këtë. Mm. Mm -hmm. Uh, Unë do të isha më praktik. Të gjitha këto parime i kemi mësuar nga Biblia dhe janë tejet praktike në biznes. Pjesa e tyre me e madhe më duke shumë praktike, por pas i vura në zbatim dhe pas një kohet të gjatë, e guptova se janë shumë praktike dhe më bënd të sukses shumë. Unë jam shumë i njohë zotit që më dha këtë Biblia, sepse në përmjetë saj për mësoj se si të bëj biznes dhe mund t'ju japë qindra shemboj. Një nga bizneset e mija është një fabrikë dhe në qytetin këndodhet fabrika, Të gjithë bizneset ankohen duke thënë se nuk mund të gjejmë punonjës të mirë. Kurse un kam një listë me punonjës që presin, ndaj nuk e kam pasur të vështirë të përha biznesin sepse kam pasur punonjës. Bankat më duan sepse jam shumë i saktë me të gjitha pagesat dhe gjithçka tjetër. Pra, mund të ndrej çdo gjë me një telefonat. Kjo sepse gjithmonë kam trajtuar punonjësit dhe bankat ashtu si Bibla më ka mësuar. Chelsi është të përdorësh parimet e Biblës dhe atëherë do të jemi të suksesshëm. The Bible principles in business and you will be successful. Uh, yes, and I if I could add yeah. the book of Dua të shtoj diçka. Libri i fjalëve të urta, edhe nëse je jo besimtar, thjesht si lexoj fjalët të urta dhe vëre në zbatim në jetën dhe biznesin tënd. And then apply that just yes. in a practical way in your life and your business. Uh, bob ti përmendë pak më parë që uh, BAM, po e quajmë kështu shkurt uh, Business as a Mission, uh, BAM është e mbështetur në katër shtylla kryesore ashtu si çdo shtëpi ka themelin e vet. Cilat janë këto shtylla që ju i cilësoni ose më saktë ato që janë themelet që e mbajnë le të themi kështu uh, në në këmbë këtë rjet të të biznesmenëve të krishterë të quajtur Business as a Mission. Ah, uh, well again, it's the social impact. Ëpërsëris që kemi ndikim social ku ti ndihmon komunitetin pra i aktiv në komunitet. Kemi ndikim frimëror, ku ti e dritë dhe krip në tregun e punës. Kemi anën e kujdestaris, ku ti respekton ambientin dhe kujdesesh për kryimin e përëndis. Dhe pjesa e fundit, që është e vërtet për të gjithë bizneset, është fitimi. Në mënyrë që biznesi ti jetë i sukseshëm, tu e të ketë fitime, dhe ti e kujdestar i biznesit të përëndis, a ti i përket biznesi. Ndaj, nga kjo perspektiv, ti duhet të marrësh fitime, që të paguash punëtorët dhe të marrësh parat e investuar. Do të bëj një përmbledhje nga perspektiva ime. Nderoj Zotin si zotëruesin e biznesit. Vetëm kaq. Bizneset nuk na përkasin ne, i përkasin Perëndis. Dhe nëse e kuptojmë këtë dhe e vëmë në praktik, kjo do të na bëjë të suksesshëm. Mm. Uh but uh yeah, that's that's my 20 cents. Ndërkohë që ka shumë njerëz që mbas sa janë duke na parë dhe janë në këtë dilemën për të nisur diçka. Edhe ndoshta janë ë kanë një biznes atyre, por duan ta ta përfshin ashtu si ju keni bër. Ta shohin atë si mision. Si tha edhe uh, Peter i pak më parë, ta tashojin si kishën e tyre, si njerëz të cilët ata investojnë jo vetëm për për sa i përket jetës së tyre dhe uh, mbulimit të të financave të tyre të familjeve, por edhe si anëtar të cilët i inkurajojnë, i mbështesin uh, edhe janë atje duke i parë si njerëz që investojnë në jetën e tyre. Të uh, cilët janë disa nga këshillat që ju do të jepni këtyre personave që ta thon ta shohin as ta kthejnë biznesin e tyre si një shërbes, si një mision të tyre. Peter de, I think just ended that a minute ago. Peter is apo e tha që duhet të duash njerëzit e tu që po punojnë me ty dhe ta trajtosh biznesin me idenë që Zoti e zotëron atë. Kur ja dorëzon atij zotërimin, kjo ndryshon gjithçka në biznes. Së pari, largon shumë stres. Një praktikë e thjesht nëse kam probleme me biznesin, do të ishte të shkojat te Zoti për atë biznes. Si mund të kujdesem më mirë për atë që po ndodh? Zoti orkestron dhe ne bëjmë vullnetin e tij në biznes. Si zotërues biznesi, kjo largon shumë stres. Ti nuk jemi më drejtues ekzekutiv, por thysht drejtues. Sot isht drejtuesi ekzekutiv. Kjo është perspektiva ime. Kjo është paka shumë. Këshilla ime është kjo. Kur bënë biznes, ti vësyset të mira, por shumë hera ato bënë pis, dhe në një herë nuk shekhë mirë. Ndaj këshilla ime është kjo. Vërësyset të tira dhe shikosh dojgjë që bënë në familje, në kish, me fëmijit dhe në biznes. Por shiko nga perspektiva e përëndis, këto janë syzet të tjera. Nëse i ve syzet, do të shohë është gjëra madhështore. Unë i falendroj që ishit me, me mua sot këtu edhe që kë, ndatë këtë, këtë kohë së bashku, po gjithashtu në ndatë këshilat vlefshme por ndoshta jo vetëm për biznesmenat, por edhe për njerëz të tjerë që duan ta shohin vendin e tyre të punës, vendin e tyre të biznesit, vendin e tyre të shkollës si një fush misioni ku mund të ndikojnë jetën e njerëzve. Thank you. Welcome. Thank you. Me që të dashur ishim me Bob edhe Peter, cilët janë pjese e rjetit Business as a Mission, ose biznesi si mision. Një, një organizat apo një rjetë biznesmenës të cilët kam vendosur si qëllim të tyre të, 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 të ashojnë biznesin, jo si vetëm si një vënd ku mund të nëzirin përfitimet e tyre, por si një vënd ku mund të investojnë në jetët e njerëzve, cilët qofshin ata punojnësit, apo drejtuesit e organizatave të ndryshme dhe bizneseve që ata drejtojnë. Unë i falendroj që i kushtuat kohë kësa interviste, ndërkohë që mos u shkëpusni nga ekranit të vështatë.